Shëndetje nderuar vizitor, në këtë video do të mundohet t'ju shpjegoj se cilat video mund t'i kopjoni dhe t'i ngarkoni në YouTube pa marrë ndonjë copyright. Opcionet janë shumë të thjeshta, s'pori do mos shkojmë në YouTube. Mundi me instaluar një software ku duhet t'i downloadojmë t'i shkarkojmë domon këto video, s'pori, ose mundi me shkuar drejt për drejt edhe online. Vetëm shkruani download YouTube videos for free online. Të mos harroni këtë. Edhe keni shumë websajte prej tyre që mundi me shkarku këtu, mund ta zgjidhni domethënë varësisht prej opsioneve që ju dëshironi. Spori kemi këto, kemi edhe websajtin e dytë, tretin, kemi edhe këtu websajte, domethënë gjitha këtu websajte mundsojnë shkarkimin. Këtë nuk doja preferoja sepse shumë herë bjen edhe si spyware këto tjera, do më një largoj, por kemi websajte tjera që mundi me shkarku këtu. Si do të veprua? Spori shkojmë në YouTube edhe kërkojmë për keyword. Pasem se mund të kërkojmë për muzikë ndoshta. Edhe kemi opcionin filter, atëherë do të klikohet në filter. Edhe kemi opcionin Creative Commons. Klikohet edhe në këtë. Në momentin që klikohet kjo, shfaqen edhe muzika të ndryshme, ku disa prej tyre janë copyright, që nëse shembull ngarkohet një video e njëjtë, atëherë mund t'ju shfaqet copyright, por mos më shfaq fare, domethënë, që janë të lejuar për YouTube-s të reuploadohen, të modifikohen, të editohen në mënyrën se që dëshironi, atëherë domethënë patjetër zgjidhet kjo Creative Commons që spjegon të thotë se videot largohen, siç e shef gjitha ato video të tjera largohen në mënyrë automatike dhe shfaqen vetëm këto video të tjera. Këto video që tani kemi këtu, mundi me lërësh domethënë me kopjue. Krejt çfarë duhet tani, duhet të URL-i i kësaj. Okej. Marrim ta zëm këtë URL, shkojmë tek websajti, klikojmë paste, siç e shoqoni, mundi edhe me zgjidh formatin, çfarë lloj formati dëshironi ta shkarkoni këtë. MP4 është absolut në rregull, klikojmë në download, edhe kjo video e shkarkojmë drejt në desktop. Pas shkarkimit në desktop, që videoja është shkarkuar, ju mundeni me ndryshu edhe titullin. E shkruani sipas dëshirës juaj, për shembull muzikë, Shqip, nga edhe personi X për momentin për shkruaj, po ju mund të shkruani kësaj mënyre, edhe ta reuploadoni. Po ashtu ju mundeni me editu këto, sipas dëshirës juaj, për shembull ta përdorni ndonjë software, ta zëm software editimi apo diçka tjetër edhe ta editoni këtë video sipas dëshirës juaj. Kjo është e mënyra që është e lejuar për YouTube-s që ju ta bëni këtë. Edhe nëse merrni ndonjë rastësisht, nëse merrni third party match që është ajo nga YouTube, atëherë ju mund të klikoni në linkun edhe shkoni drejt për drejt ta plotësoni formularin ku edhe shpjegoni që kjo video është Creative Commons, edhe mund t'i domethënë si proof mundeni lirësht me shkrua edhe linkun e website, linkun e videos m'falni, po ashtu edhe opsionin ku është e lejuar që të kopjohet. Këto raste mundeni me atë. Por ka edhe raste tjera, mos harroni që një video është ngarkuar nga disa persona. Kështu që mundohet merrni videon origjinale prej personit që ka krijuar. Përndryshe, nëse merrni prej dikujt tjetër, ndoshta ai ka harruar apo në një mënyrë tjetër nuk e ka zgjedhur në settings, sepse kjo zgjedhet edhe në settings. Nëse shkojmë në Create Studio, edhe shkojmë tek channel, klikojmë në upload, edhe këtu domethënë e keni licencën, standard license edhe keni Creative Commons attribution. Nëse zgjedhni këtë, atëherë ju jep në opcion se cilat person që ta kopjoni. Nëse unë siç e kam zgjedhur këtë standard YouTube license, nëse dikush e kopjon atëherë në mënyrë duhet ju shfaqet domosdoshmë third party match. Prandaj nëse personi ne ta zëm që ka krijuar videon origjinale prej fillimi, ai e ka bërë third party match ose standard YouTube license siç e kam shprehur në këtu,
E nëse personi i dytë e ka kopjuar, por e ka bërë ta vëzëm Creative Commons, atëherë videoja origjinale nuk është prej personit të dytë, por është për personit të parë, kështu që ju mund ta merrni ndoshta third party match, sepse videoja nuk është e personit numër 2 që ka krijuar që ka uploaduar video, po qëndron me personin ne që është edhe origjinali i video krijimit, domethënë që është krijuar për personin e parë. Prandaj vetëm këtu ruani nëse e dini të sigurt që ajo video vije prej atij kanalli, edhe është 100% atij personi, por ai ka shprehë që mund ta kopjoni videon, atëherë lirësht mund ta ripërdorni atë video duke e ngarkuar prapë në YouTube. E kështu mundin me arrit domethënë të merrni subscribe në YouTube. Këtë video krijuar vetëm sa për ju shpjegu se si mund të ngarkoni videon e njëjtë në YouTube. Po ashtu, nëse dëshironi të dërgoni trafik në website, edhe të krijoni video të ndryshme, të editoni ato, atëherë varësisht. Për shembull, nëse ta zëm të shironi marketing videos, atëherë krejt çfarë nevojitet edhe të dërgoni domthonë trafik tek website juaj, klikoni në këtë filter, prap Creative Commons, edhe i shfaqen vetëm ato video që janë të lejuara për kopjem, kopjoni këtu, editoni edhe mund të shtoni tekst brenda në video, shembull ta zëm që i thoni vizitorëve, klikoni linkun më poshtë të vizitoni website-in tuaj, kështu me radhë, që vizitorët ta klikojnë atë link dhe ta vizitojnë website-in, ku edhe mund të marrësh trafik apo website followers pa krijuar asnjë video të vetë personal. Kjo është domosdoshmë pas për këtë kësaj në YouTube. Faleminderit.